Fitimi i Superkupës dhe kalimi në fazën tjetër të Kupës së Kosovës e kanë motivuar skuadrën e Prishtinës për të rritur synimet e saj edhe në stinurin planveror të Superligës së Kosovës në futboll. Prurjet e reja dhe rikthimi i disa lojtarëve nga lëndimet kanë bërë që forca e këtij grupi të rritet, gjë të cilën e thekson edhe ndihmëstrajneri Eldiano Topi. Ai për Kosova Press thotë se Prishtina ka ambicie të mëdha në këtë edicion edhe pse rivaliteti është mjaft i madh. Prishtina gjithmonë ngelet Prishtinë me ambicie të mëdha, me kërkesa të larta. Por ne themi gjithë bashk, jemi munduar që të realizojmë atë kërkesë që ka klubi me këta djemë që mundohen çdo ditë japin maksimumin e tyre për të arritur ta shikojmë Prishtinën sa më lart. Ne e dimë që kampionati i Kosovës është shumë i vështirë, ka rivalitet, është një lojë i futbolli drejt themi, sidomos në vendet e tjera që kemi parë. Ne do mundohemi gjithmonë që të arrijmë objektivin që ka vënë klubi. Topi thekson më tutje se drejtuesit e klubit ishin mjaft aktiv në merkato duke ofruar lojtarë cilësor dhe kjo ka rritur motivin të lojtarëve të cilët tutje çdo ndeshje do të luajnë si një finale. Pjesa më të madhe themi që e kanë plotësuar, por ne trajnerët gjithmonë kënaqemi me lojtarë, domethënë duam gjithmonë të kemi sa më shumë lojtarë dhe lojtarë cilësor. Synimet ne e dim si ka Prishtina, por ndeshjet gjithmonë këtu janë si finale. Nëse ne nuk futemi duke llogaritur që çdo ndeshje ne kemi finale, nuk mund ta marrësh kollaj 3 pikë në kampionatin e Kosovës. Sepse ne dim që kundërshtarët gjithë janë të fortë dhe mundohen që sidomos përballë Prishtinës t'japin maksimumin e vet. Për futbollistin Kreshni Kuka, triumfi ndaj Ballkanit ishte një sukses i madh që ka rritur motivin e lojtarëve, andaj grupi është tetë i gatshëm për ta nisur edicionin planveror me fitore ndaj Feronikelit. Te pikspori Kupa na ka ndihmuar shumë, Superkupa që fituam kundër Ballkanit na ka jap një motiv shtesë. Pastaj kaluam rundin me Gjelonin në Kupë. Edhe besoj që ne japim motiv shtesë për fillimin e kampionatit që kjo e kena kundër Feroniklit të dielën. Jemi përgatitur maksimalisht, edhe gjithsesi jo, jemi të përgatitur shumë mirë për ndeshjen ndaj Feronikit dhe presim një rezultat pozitiv në vazhdim. Është përforcuar shumë mirë, Orde Limonin e përforcuar mbrojtën shumë mirë, disa lojtarë të tjerë, por më së shumti me lëndimet që kemi pas, janë kthyer shumë lojtarë, besoj që ka qenë merkata e Prishtinës shumë e fortë. Ndërsa i sapo kthyeri nga lëndimi, Albin Krasniqi ka paralajmëruar rivalet duke thënë se secila skuadër duhet i friksohet Prishtinës. Po është e vërtetë, është bërë skuadra pasi që i kemi pas disa lëndime dhe jemi kthyer, besoj që tash jemi komplet grupi dhe besoj që ky grup do t'jap shumë këtë stinor. Pasi që ju e dini edhe vetë e po të luftën që u bë ngjila me një lojtar më pak, besoj që çdo ekip do ta kishte shumë vështirë. Por për ne është diçka e madhe ajo ai kalim tutje dhe na jep motiv shumë të madh ndeshjet bashkë. Është e vërtetë, është e vështirë, por ne jemi Prishtina, nuk i friksojmë askujt, mendoj që klubet tjera duhet na friksojnë.